Komisioni pavarur i kualifikimit shpalit të premte vendimin për shkarkimin nga detyra të gjyshtarës së shkodrës Luveda Darda, ajo bë gjyshtarë e arralës nga kryoqëndra veriut që nges në procesin e vetingut. Hetimin sa ju krye nga trupa e kryesuar nga Valbona Sanjaktari me relator ullë komicin dhe antare Gjensi Lapinen, Kryesuesja si i trupit gjikues Sanjaktaris shorojse vendimi për shkarkimin e humur me shumicë votash. Sipas Komisionit Gjyqësor i Shkodrës soveta Dardha nuk ka provuar burimin e krimit e një e të një uhaje të dhënë nga prinderit për shërën e, e një pjese të çmimit të një apartamenti. Gjaxansës dëgjimore ajo deklaroi se është në pamundsi objektive të vërtetojë me dokumentacion ligjor të ardhurat e përfituara nga aktiviteti ambulant të tyre para afro 3 dekadash. Ajo i paraqiti komisionit edhe një analizë ligjore lidhur me legjislacionin e asaj periudhe që rregullonte veprimtarinë e biznesit të vogël. Nga analiza financiare KPK ka rezultuar pa mundësi financiare dhe përkursimin e shumës 2.000 euro nga subjektër rivlerësimit dhe bashkërti i saj, vlerë që ka shërbër për pagesën e kostit të tretë. Darda pretendoj se kishë një pasaksi në përdogaritjen e të ardhurave të bashkërtit, pasi si pas janë më të larta. Ajo shtoj se dërin vitin 2014 kishtë jetuar me prinderit dhe kërkoj që ashtu si që janë përdogaritur shpenzimet familjare, ashtu edhe të konsiderot mundësia për bashkët kursimeve. Darda e cilësoj si fyesë dhe të pabazuar një raport negativ të të për figurën. Dzik ka dorzuar dy raportet në ndryshme në komision, ku në të parin ka konstatuar pa për shtatë e gjyqtarës darda për vazhduar dhe tyren, dërsa në dytin ka ngritur dyshime për përfshirën e saj në korupcion pasiv dhe ndikim në qështet të tjera. Ljoveda Darda përfundoj studimet në shkollën e magistraturës në vitin 2013 dhe u caktua për një përjull stajji në gjukatën e tiranës për vitin 2014, ajo ushtëri funksionin e gjukatën në rethi gjyqësor shkoder.